Prej që ka fillu puna, ka fillu dhe shprejhja puna e marë. Puna e marë e shton bujkut, puna e marë e shton mjeshtrit, puna e marë e shton një ortarit, dhe më thonë puna e marë preferohet të thuet për thuaj se në gjitha zanatet. Që për shemull hajnit, nuk bën me i thonë puna e marë se me i shku puna e marë hajnit është shumë kesë. Po në përgjithsi, puna e marë është urim edhe dashamirësi për tjetrin. E tash kohët ka ndru, e teknologjia ka arrit në kulm. E halli është se kujt me i thonë puna e marë. Pas kësaj të fundit, ai thuhet puna e marë atij tipit që pritën me ta dhonë një certifikat lindjes që punon në komunë. Po sidoqoftë, puna e marë ju qoftë juve krejtëve çka po punoni mirë e ndershëm. Nuk më zikje gjumin e natë, e a me nëjshë, ta natë e menu. Që? Thesha, Kosova adin, shumë pak sene pra dhe ndi qëshoj është e mosht me plët sene. Adin, shumë është e që diq me kjo punë. E a nisa me nëva, thash, këtë senet, mi lypë në Kosovë i gjenë. A këtu me prodhu, prodhojmë pak. Po, që është? Qa të lëpë gjenë këtu? Vështë deti s'ki. E deti s'ka, se detin po thonë për ato senet që mu një bjen një që i kam pru. Po t'jo dhe qatë lypë gjerë, mu lypë deti. Po dhe po detin t'i sënë e importan në Kosovë vla, në që ta po thëmë. E senet që e importu, shumë interesant dhe më vjen që shumë mush Kosova me senet importume. Që, jo, një dit, që është të vërtejt, amik? Edhe unë një dit menova, edhe menova gatë. Për, Se kërbi me flet njëri me nën, apo kupton? Edhe, thash, kemi shumë senet që eksportojmë, që im jashtë venit. Esenca o kush i qënë jashtë venit, edhe qysh i qënë jashtë, apo kupton? Po, po, po. Qysh ja shërben tjerëve senet që i kemi na. Na e pasëm menu njëtin sen, po gjetë, atin vishu na e pasëm menu, dhe me thonë, importin, të e pasëm menu eksportin. Po dhe, po, nuk është i njëti sen, është eksport edhe import. Po dhe, po, a mo lidhen. Ja, lidhen, pa njëra tjetën zbon. Ja, që ashtu është lidhen. Osh dikush e njën e dikon që i lidhë që tu, i ka dyat, edhe eksportin edhe importin. Edhe unë e njën, dikon që i bon të dyat. Po këtë si njëti jena të menua. Që ashtu, për kone ki? Unë e kam fjallën për trak. Logistik. A po? Po, edhe unë e njëti të sajnë e menua. Unë e kësha thonë granit, po shkajmë të trak logistiki edhe po him aty mrena në zyre, pi him math tipit. Po. I thajmë pe qesim ka një qaj, ka një kafe pe pim. Qashtë. Edhe po bojmë mahabet eksportin edhe importin, jashtë dhe brenda Kosovës. Hajde po shkajmë dhe përqyrim qa bon e tipi. Po shkajmë dhe përqyrim qa kjo puna e... Ti thujna puna marrë me një fjallë. Veç pak. Unë rinë në më pak. Me hi me vjedh. Po ka këtë kështu një piper mas. Shkuj. Jonet. Ha. Në kam. Mas e jardhëm tuaj, nisëm ka një kongë e kënim rrugës, ma mirë, me hi me muzikë. Sa tam kja kompani, vlo shka, më thina thot. Ja, ma mirë, pa hina me naj poezi duho ma serias në kam. Ja, pa ja, qva poezi në kam, me ka një kongë. Pa hina me kongë, vlo shka, ma mirë. Jalla shofer, jalla kongë e tuj. Nisëm me poezi, nisëm me poezi. Poezi, jebe se s'ka vlerë, poezi, Allah i dhe ma mirë me kanë, kanë po vezi ma mirë. A ta që më rrasin qeveri, kur kanë bledhën e 17, me ministra, peshutoj ma o ma mirë, që muzika a poezia? Po qa din qeveria ta pun të veta si tim? A jine e fejlë shumë, gëm, po hecim. Gëm ti mu, hentit të drejtori, edhe bani ashtu pyte që patit i mja bu, unë e po hi të kjo djali knese, po ish pak ma i butë, që ashtu më kanë, edhe pe ves, a më më punësu një dy javatin që me vëzit. Unë kriti drejtori, veç që lypët një dhotere, se... Qështë? E pa të më porosit njerë me të shpis, një maqin të teshave, prej Amerikës. Pak si e përdojnë, nuk më për e mirë. E pa të më prume si traks, si të mdoja. Më dhe që është me një farë kutije si të kuqe, që tu t'i ka. Po së më përgjohë. Qështë s'ke e gjelë për të vësh njohë. Po i të Leventi, nështë e din Leventi.
Përshëndetje telespektatorë të nderuar, ku që që nisa si në Telebingo. Nese, pra dashë shikus, këtu jemi me Leventin. Leventi është përnari dhe shefi i Trax Logistik, një kompani shumë e sukseshme. Ta është pak mas gjenemisht, këna me folë me Leventin, dhe mi ju të regu me që kam mirë në këta. Levent, mirë se ju gjetëm këtë kompani. Mirë se erdhët puna marë. Këndet, marë pashë dhe juve puna marë. Kështu Levent, për publikun e dashën që të nga për cilë, pse do të mi u thonë juve si kompani puna e marë? Po, sepse prej neve fillon gjithë shka. Prej nga ushimi, materiali ndërtimor, që ai novitet njerët, na e kemi në thonë transporti, është në sani veçant, për botën e sotme. Ne si kompani operojmë nga viti 2001, deri në vitin 2017 kemi operu si agencion doganor, si shpedicion, ku kemi bojë importe në zhdukanime në importeve dhe të eksporteve të malave, që i kanë shku nga Kosova dhe kanë asia tas në Kosovë. Nga viti, pas vitit 2017, kemi zgjeru pak si biznes, kemi fillu me transport të logistikën e kompanive, ku organizojmë transportin e madrave të plot dhe parcial. Do më thonë qa... Okay. E ku i kemi edhe depot në... Do më thonë, fillojna me depo, i kemi depo në doganore në Kosovë dhe kemi depo në Turqi, në Stambol. Okay. Edhe në Sloveni, bojmë grumbullimin e madrave nga Evropa, pas të ideje nga Slovenia i bimë i sjevë në Kosovë. Do me thonë, ju i keni një përvoj 20 e kusur vjeqare në këtë biznis, në këtë punë. Edhe kjo i bjen që i keni një besu shmëri, ba e gjitë mirë dhe njerës. Falë klientave që nga besojnë, edhe po vazhdojnë punë, ashtë të vjetë, në kam të okay. Pa, klienta po nga bojnë pak më të fortë. Qy, po ganë, për shak besu shmëri, zvjen kjo. Shto, që apëdo me pytë, është e cek e majrë që i keni edhe një depo në Stambol, apo? Po, kemi depo në Stambol, aty ku i bojnë grumbullimin e mandrave, dhe më thonë se klienti, ka klient që nuk ka mundësi me marrë një kamion nëse ka vetëm pak 2-3 paleta, okay. Aty i dërgojnë në depo në tonë në Stambol, pas të një kur bushën një kamion, prej Stambolit dhe sjellën në Kosovë, dhe këtu në depo të tonë. Edhe klientët, sa ma shumë mundohë mja letësu klientët për importët e mama, si për bizniset vogla, ashtu dhe për bizniset maja, ka dhe bizniset start-up ku nuk i ka mundësit me ma një kamion nëse i ka për mi pas shpenzime dhe ato pak ma të vogla. Po, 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 po. Stambol i malë, kur ta këshyrë kështu? Shumë. Po, dhe të gjithë dhe në qefi ma i malë, po, po, dhe u edhe logaritë 7% të importët vjenë për Stambolit, dhe përbej i Turqisë në Kosovë, dhe si pas nëmtimit, si kam bërë dhe agencionit. Levent, kisha pas qef, edhe gjithë të kom pas qef me qëtë një biznis. Edhe tu menu, më nëshë biznisi maj mirë me akullore. Së dipë se unë e që tu menaj. Po, për tu të mi përdu këse mas më ngrije në burë. Po, akullore të vinë ngrije, mama. Me frigo vinë. Mire kia, pëshe. Ka marru krejtë. Ose kur pihan, thësha, shumë të ftofta, do të më timoj të dhëmë, diku që ti me ollë. Tërë e bojna një vërësia ekstra, për ty e vina me frigo me nxemje të vina. Po thua, në më thonë pas ka zgjidhja, po? Po, ka zgjidhja zhë shka trek, po zhë shka të më zgjidhja. Trax Logistik e siguron, a? Krejt, që atë ki nevoj, në atë e bërë. Pa, në dele, vetë. Si me ngrime, si me shkrime, veç bërësit të ti. Unë e nesa për qeli biznisin. Allo, në nesa vita për transportin. U kërri, pikujt mi me rakullorët? Jo, ti ku mi merë, jone. Në vëllom, ti vishë ma siguron. Mori, stajmë transportin, ti vishë ma zërë në adresën, ti më trekëm ku i merë. Që isha për thomë, kom me të qitë një akullore me karamel nesën si të vjetë. Vishë jo shkrimë se primë. Levent, për shemëll, unë e po du me përësit një qka për i Amerikës. Po dhe, është një farë deti, një farë oqeoni, ba e gji malë aty. Zjetë më nga ta? Ha? Zjetë më nga ta në Amerikë shku Jo, në Amerikë, që me bukë, që atje sa në të matë mira po pëthojnë. Kështu, dhe me thonë, ju e boni edhe transportin ujor, edhe aeror dhe toksor. Po, vetëm në vinë letë pagesa juaj, në mëse ne dërgojmë kontinjerë, në ngarkojmë kontinjerë, që ato vinë prej Amerikës dhe kërë është i sjellën me kontinjerë. Po, a? Edhe vjen për në portin e Durësit, pas të i portin e Durësit, vjen me transport toksor, edhe dhe kjo është si më shumë në vetë me marrë dhe me pru. Qashtë të diska. Vështë dhune me bo pagesën, apo? Vështë pagesën e modit, ato dhëshme pute. A, në dhe, Levent, kështu. Une, jam të këshirë me gjithë një tokë në vëbërt. Po du me marru një vikendist mirë për qefi. Po, mu ka pik me marru me rëmojse. Falemderit. Mu ka pik me marru me rëmojse. Po? Adin, a mu një me pru një shlepe rëmojse, lo? Po, marë gjithë, rëmojset, unë shleperin të papare hi. Po thua. Po gjer rrmojse për në mëngjes vikendit. Do të thon, ma hek në transportin ju apo? Rrmojse, jo këtu. Ja rrmojse. Vetëm rrmojse, po. Ja, po besoj të topin e ato ekipa kështu bi Trax Logistik ta bojë na transporti gratis. Dele vela dhe shpedicionin ta bojë na. Faleminderit shumë. Do të thon, transporti rrmojseve për vikendit se kanë për Trax Logistik. To do të më ditë krejt, apo din, një vikendit se kanë për tyne. Unë vesh ku më gjet rrmojset. A mundi më na tregu pak më shumë rreth kompanisë, për shembull, unë erdha këtu dhe u befasova për të mirë, më tregu drejtën. Se hyna mbrana dhe ke gjithçka ndyr, ke zyra drejtorit, zyra financave, zyra transportit. Ke sendet e dëmë, se cili punën e vet. Jemi mundu dhe shoku i stafit, pak me bën një ambient pak më ngrohtë, më ambient që punohet, pak më mundi edhe punëtor si një
si shtëpi vetë. Çfarë është? Më pas. Ani dhe Levent, do të thonë unë se kum di çka ka si kompani në Kosovë, po tash e mora vesh çka edhe ka tjera, po ju jeni më të besueshmit. Pai. Çfarë të punojnë klientat? Dhe po. Tash nuk kemi pas ankesa me klientat. Okej. Okay. Mirë. Dhe tash unë kam amoj klientat me çdo fjalë të mira, me punë të mira. Po më nuk sa më me klientat, me shërbime sa më të mira, sa më korrekt. Soma të vëllitshme, shmimet, më konë se imin vajgimi në trepë, më të lijes e tjerë, më konë edhe nuk ja kesh përdorën besimin klientit, nëse thot klientin po, po vazhdoj me ty, na nuk ja kesh përdorën, më shumë me ngargu me kosto, me cene tjera, që do përton që nuk jenë vlefshme, për jenë domshme për klientin ato, sepse po dhije që shumë trego të na shumë. Qashtë, qashtë. Do me thonë Levent, nëse dikush do me qeni biznis në Kosovë, edhe e ka pak probleme me menu punën e... Po është mirë më artë të nëzvi, dhe na i tregojmë brej hapave të biznesit, dhe më thonë që është me hapë biznesin, shumë për do të më registru në sistemin doganor, pas të e sistemin doganor që është më bërë përësia e mallit. Mi thonë ti veç qele, se mallin e ki zigonu. Veç ama emri në të qele. Por juve, që dojnë me qele biznesin në Kosovë, është mirë më artë të Trax Logistik edhe me konsultu me Leventin, për ndryshe zyrët e Leventit dhe Trax Logistik gjinden te ish ambasada e Austrisë, ku e dinin Dragotan gjithë shpërpjet të shkruan aty me të bukur, një logo e bukur, edhe mundeni më ardhmë konsultu me Levent. Levent, më mirë që ju pash, edhe që u informova më shumë për biznesin e juaj, edhe juve veç punë e marr ju koft, e faleminderit. Inshallah, njerëz të kanë çep më konsultu me. Okej, atëherë ka dhënë shpëderës, lëna se do kupim rrmujcet edhe ta marrëm adresën. Aspër, tokën e kum ble lirë, por ka lirë tokë, veç rrmujcet ka dhënë adresën, na ti dojmë punëtorin që të marrë shumë të marrë. Faleminderit, punë e marr. Më faqë për ndetë ime. Këtë zyrat jenë të mira. Që për shumë të ne për balë është zyra e transportit. Por nuk o që kom qef fërt me hi. Fërt kom qef me hi të zyra financeve. Jo veqë në, këtë kena qef. Po këtu të zyra financës zakonisht është edhe rreni ma i gatë, edhe rrezik me dojnë du mojtë, se mujna me të përzonë halku. Këtu ju, përgjësi ju në po fulje. E unë e po presë tash të zyra financës me hi. Elbete, mos po delë në i sen. Dren. Kono? Qëta që janë nisin adi me të limu, që të kështë po ta heku në i sen, gjithë kanë me të vetë diska, gjithë po duin diska. Edhe unë e po du, më të pyet thash amoj, vetë qysh më punsu se fula me Leventin, po jo, më thaj, e i shkon nërva zaku me dit. Thash më punsu të jo, qefi e me vëzit që kamionat maja, dhe që duhet me jam këthy valonin fart, si ram po mas luftës si që pat këthy, e që i shty ka të kjerët. Besëm ja u shaprune e përësi para kohë, a ka më nësina e qysh? Ma, dojsh me kështu një kompani tjetër, nëse si ram po vandame Po edhe vandame e kohë ato në dy kamiona që e bën shpagën. Është një kompani tjetër atje, po në sankësi. Po, jo, qashtu. Tu kështu të nëmanë nëse do në diska ki farë kërkese serioze? Po që një serioze, kam, a ka mundësi për shemull ju malin që e bini këtu e bini me kamion? Po. Unë të zonë përdu me përësit një kamion. Po. A mundi më mapru me kamion, kamionin? Ani, qojmë aty të firma ku prodhon kamiona e ti vjen me kamion knena e bën kamionin. Po. Apo çfarë? Ko lexhi. Apo na dhe vesh ti lexo emaila se fort jam kurrëshnar kon. Apo çosh? Apo çosh ka dashur, dash për çosh çati të vandon. Hajt. Jena me një ku kur shumë punë edhe shumë biznes apo. Jena me një ku kur ka shumë punë të ndryshme, shumë biznese të ndryshme. E në ketë këto punë, këto biznese, është një diçka shumë e rëndësishme. Ajo që ka unë konsideroj që është marë rëndësishmja është korrekcia. Qa kështu është? Do me thonë, më konë sot korrekt, edhe më konë sakt, është barabart me keqë që bimë tjera. E në kompaninë që e më konë na sot, njëhet për korrekci edhe për saktësi. Lumë të ta për vetë. Papa, ti nuk tu të shi, kur e porosit të ta, porosia nuk të vjen me ku. Ti që të gajle e kitë hekt. Do me thonë, nuk e thu bema që të muj, e aj me ta pru vitin tjetër, adin që është një vërdalimi. Adin bema që të muj, mujn tjetër, sa do këtë do... Për shembull, nuk ka dikush që mund me thonë nuk ish korrekt Trax Logistik. Qashtë. Ata ishin profesional dhe një pikë të fundit. Edhe korrekt, edhe sakt. Qashtë. Unë po di mo që ka me thonë për këtë punë, ata ishin korrekt, ishin sakt, që kjo punë lypet për i tynet e ke fundit, nuk është që lypet diska tjetër atë. Qashtë.
Për shembull, na çata që kishim këtu kanë kombë, ka zotë. Po, po, e kishim këtu kanë kombë. Jalla shofer, jalla, kom jetu i shkue, se u dha jote shofer, jalla me... Edhe me duke ka pa ka. Po, vre, se... Ani tani mirë shumë. Sa herë janë nisi me knu diçka, ti janë nisi jalla shofer jalla. Po kanë debat im thaj nisi me knu diçka, unë janë nisa. Unë thaj vllaçka, po unë më thon çuçit mani çajti në sas maçet çaj. Jo, ta çes vën vallaj. A pa çet një çaj për granit? Po vallaj në vën. Haj, shkojmë di. Me sheqer. Po po. Trax Logistics.